Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhine. Receta e ditës së sotme do jetë një tavë me patate dhe mish qengji. Procedura është e thjeshtë, por shija është maksimale. Pra kam gjithë përbërësit, fillojmë përgatitjen. Fillimisht rregulloj mishin e qengjit. Ktu kam marr 4 racione mish qengji, i vendosim në tenxhere. Vendosim një karot si e kemi, e ndam në 2 pjesë. Një qep. Këtu kemi 2 selpinj hudhër. I shtypim të lëshojnë aromën dhe i vendosim në tenxhere. Kemi një spec. E ndajmë në 2 pjesë. Në tenxhere dhe specin. 2 gjethe dafine. Tu kemi pak nenexhik të freskët. E vendosim edhe nenexhikun dhe 4-5 kokra piperi të zi. Shtojmë 500 ml ujë. I vendosim kapakun dhe i vendosim në zjarr të zjejmë për 15 minuta. I vendosim në zjarr. Mishi ka zirë, sigurisht edhe lëngu ka avulluar. E largojmë nga zjarri. Kam pastruar dhe vendosur në ujë 1 kg me patate. I vendosim direkt edhe në tavë. I presim në formën që ne dëshirojmë. Unë po i pres në këtë mënyrë. I prem patatet, i kemi vendosur në tavë, i rregulloj me kryp. Tati një lukë çaj me kryp. Mishit nuk i kemi hedhur as pak kryp. I grim piper të zi. Shtojmë rigon. Nenexhik të that. Nenexhikun dhe rigonin unë gjithmonë pasi i pastroj nga kërcelli, i thaj vetë sigurisht, dhe i kaloj në blender dhe i kthej në këtë gjendje në plurë të imët. Në fund fare do t'i hedhim vaj ulliri. Kaq mjafton, i përzijem me dorë. Pak vend në mes për mishin. Vendosim mishin në mes të tavës. Në tenxhere kemi perimet, sigurisht edhe ka ngelur gati gjysma e sasisë së lëngut. Gati një gotë ujë me lëng. E shpërndajmë lëngun në tavë, sigurisht e kullojmë që mos ti vendosim perimet. Shpak rigon sipër. Pak nenexhik. Pjesës së mishit i vendosim dhe pak kryp. Liri, e letër alumini, tava është gati për në furë, do të apjekim për gati 50-60 minuta në temperaturën 250 gradë. Gjysmën e kohës së pjekjes do ta lëmë me letër alumini, ndërsa pjesën tjetër pjekjes do ta lëmë pa letër alumini. E vendosim në furë.
E lam tavën të piqej për 60 minuta, 30 minutat e para e mbulua me letër alumini dhe 30 minutat e tjera e hapëm. Si e shikoni, ka marrë këtë thekrisjen lartë, ku ndërmon aroma e mirë dhe është një tavë që bëhet shpejt, si i themi ne, është një tavë që të nderon. Këtu receta jonë përfundon. Recetës së ditës së sotme erdhi i fundi. Si e patë edhe vetë, është një tavë që bëhet shpejt, thjesht, sigurisht dhe e shijshme. Miru takofshim në recetën e radhës. Faleminderit që më ndihni.